Emri atletit Naim Alazizi nga Prizreni tash e shumë dekada ponderon kudo Kosovën, së fond me edhe në Greqi, ku në mitingu në barë kombëtar të veteranëve sportist ishte ftesa e parë zyrtare nga Greqia, për sportist dhe Kosovar, e ku me kryetarin e shoqatës e atleteve veterani zotri Driton Haliti të jetë i pari në hidhje të shtizës, dhe Shehad Rudhani i cili u stoles me vendin e tretë në 800 metra. Me këtë rast, ai tregon se në këtë miting, ai u dekorua me vendin kampion barë kombëtar i vitit 2023. Kurse një fitore arritur nga Naim Alazizi, ishte edhe ajo më 11 maj në Tiran. Kështu emri i Naim Alazizi tani më është bërë një emër legend. Ai flet sot për mikrofonin ton dhe pohon. Qësët e vitit 2023 lidhën ngushtë me pjesëmarrje në kampionatin barë kombëtar që u majtë me 11 maj në Tiran, ku në 100 dhe 200 metra isha i pari, si dhe në 7-4-100 metra. Pastaj kemi pas ftesën nga Federata e Atletikës së Greqisë, mund të them që nështë ka shenë kjo historike, sepse për është parë, Federata Atletike Greke e kaftuar do një sportist që të merë pjesë zyrtarisht në këto gara. Dhe atje arrita të stolisën me medalje të artë në 200 metra dhe me medalje të bronzë në 100 metra. Naturisht e gjithë këtë kontribut që vë e bëni sa vendani se qytetarë të sasarë sportistët janë në vlerësuar në Kosovë, si pas mendimit të vazhë? Po, si pas mendimit tim, shtirë mund të të them që sportistët pak janë të vlerësuar, unë e për veti mund të të them që gati as pak. E mirë po, ajo që vlen të theksohet se Naimi pas që diti të jetë kudo kampion, tash po pregaditet edhe për një libër, i cili do të përfshi gjithë sukseset nga fillimi karierës së tij e deri më sot. Këtë veprim të rinë time, nga vitin 1976 deri më ditë të sotit, do më thonë edhe këto sukseset arritura, i kum përmbledh në librin tim, do më thonë me fakte, me gazeta, me diploma, dhe besoj që së shpejti, duke i falendëruar zëthimin së bityqit, dhe më thonë pronarit të penës, që e kanë pregatit, dhe më thonë, në mënyrë besoj shumë të mirë këtë liber, po pres, dhe më thonë, këmë prit që edhe këto sukseset, që i këmë arrit tani, dhe noshta do të pres edhe disa ditë që noshta do të jetë edhe kampionati i Kosovës për veteran, por edhe për senior, besoj që në moshën 59 vjeçare do të jem historisë edhe me medalje për senior në 7-4-100 metra me klubin Lidhja e Prizrenit dhe të gjitha ato i kum përmbledh në këtë libër, e shpresoj që këtë ato dokumentacionet nështë do të përmbledhën që aty dhe çdo kush mund të dëgjojë dhe mund të jetë i njoftuar me sukseset e mia për këto 27 vite. A i flet për vetën e ti, mirë po, për shumë modesti, ne mësuam dhe faktin se a i gjithë aktivitetin e ti e ka bërë me mjete vetanake nga fillimi e diri më tani. Emri Naim Alazizit është një krenari për Kosovën. Mira shpërbime aty për aty, patos bon, patos.